nesër me parlamentare, por edhe për aksionin në vazhdim. Do të lidhem me kolegun Osman Stafa për të mësuar më shumë. Osman, çfarë pritet të vendoset nga informacionet që ju dispononi? Përshëndetje Ola, në fakt mbledhja sapo ka mbaruar e grupit parlamentar të Partisë Demokratike e nisur në orën 12 në Selim Bluku. Në fokus të këtij takimi ishte aksioni opozitës në raport me kuvendin e Shqipërisë dhe sipas zbërimeve të mia do të vazhdoj aksioni opozitës siç ka ndodhur edhe në dy seancat e kaluara, konkretisht në seancën kur deputetët e opozitës vendosën që të djekin karriget e tyre në shenjë proteste. Të asaj çfarë ka ndodhur duke qenë se opozitarët fajsojnë kryeministrin Edi Rama dhe ish-ministrin e Brendshëm Fatmir Xhafaj për dënimin me burg të deputetit të Partisë Demokratike Ervin Saliani, si kundër ndodhi edhe në seancën e së javës së kaluar, ku deputetet e opozitës, shumica e tyre ishin të përjashtuar, patën përplasje me Gardën e Republikës, por dhe me deputet Partisë Socialiste, duke qenë se demokratët vendosën që të bllokojnë hyrjet për në kuvendin e Shqipërisë, duke argumentuar se sa kohë ata nuk lejo që të hyjnë në kuvendin e Shqipërisë, edhe nuk do të lejojnë edhe kolegët e tyre socialistë. Ndërkohë që ditën e nesërme kujtoi faktin se në bazë të vendimit të sekretariatit të etikës të kuvendit të Shqipërisë, 20 deputet janë përjashtuar me 40 ditë, që do të thotë në seancën e radhës ata nuk do të jenë pranishëm, pra do të pengohen nga Garda Republikës. 3 janë përjashtuar me nga 60 ditë, pra rreth 2 muaj, duke pamundsuar edhe hyrjen e tyre në kuvendin e Shqipërisë, dhe do të shohim se cili do të jetë skenari konkret i deputetëve të opozitës ditën e nesërme në kuvendin e Shqipërisë, pasi pra gjysma e deputetëve të opozitës për nuk lejohen që të hyjnë në kuvendin e Shqipërisë, duke nisur edhe nga vendimet që ka marrë sekretariati i etikës në kuvendin e Shqipërisë për t'i përjashtuar ata duke dënuar aktet e tyre bërë në pra në kryesi, por edhe në kuvendin në parlamentin e Shqipërisë. E qartë, faleminderit Osman për informacionet e përcjella në studio.